Sotë gjykata e lartë, do të thëjë mini, ka zbardhur vendimin e 27 dhjetorit për vulën e Partisë Demokratike, që është bërë, do më thënë, ky problemi vulës është bërë një, në kalendat, është futur në kalendat greke. Do më thënë, dhe nuk kuptohet, po duke si kur ka një reflektim edhe të gjykatave. Si do, duke patur parasysh që ky është një reflektim, ose është një vendim i gjykatës së lartë të Republikës Shqipërisë. Çfarë thuhet në këtë zbardhje? Do të thënë, gjykata e lartë duket hap një farë, hap një ndesë, një dritë të jeshile për të zgjidhur ky problem, i cili është në kufit e absurdit. Është shumë e çuditshme, do të thënë, për gjëra të cilat shumë kush i di dhe shumë kush e di se çfarë është, kujt i takon kjo vulë. Çfarë ka ndodhur në këtë zbardhje, çfarë kemi konkretisht? Sot është zbardhur vendimi i gjykatës lartë. Vendimi i gjykatës lartë ka dhënë vendimin para 27 dhjetor. 27 dhjetor. Para disa muajsh. Dhe ajo ka kthyer në shkallën e parë. Pra, çështja faktikisht do gjykohet nga para. Por po të lexosh vendimin e gjykatës lartë, është shumë interesante. Unë nuk marr vesh nga ekspertiza juridike, po vendimi ishte aq qartë. Për para se të uleshim tu, ne bëm një bisedë edhe me një kolegun, mikun tonë, që është... Po, ajo ishte aq e qartë dhe shkruar aq mirë, nga të vendimet e shkruara mirë, të arsyetuara, rrithe. Në njëherë, vendimet e gjykatave shqiptare janë për të studiuar për arsye, për të kundërtën e elokuencës edhe arsye. Për mos kuptuar çfarë thonë. Dhe të gjuhës shqipe. Kishte dy elemente kryesore. Domthonë, gjykata kishte kapur thelbin e problemit gjykatar. Thoshë, shikoj, çështja në gjykatën e shkallës së parë ka qenë rithemelimi, çoj dokumentat për të regjistruar statusi i ri dhe vendimet e kuvendit që mblodhi zoti Berisha. Kaq. Dhe ja njohu, e regjistroi dhe ja njohi të ndryshime, dakord? U mundua që të hynin palë të tjera në gjykatën e parë, por pala i tha, ky nuk është proces gjyqësor, ky është një akt i thjeshtë regjistrimi, sepse partitë regjistrojnë gjykatë. Dhe çdo ndryshim që një parti bën statutit, kryetarit partisë duhet ta regjistrojnë gjykatë, siç vëmë ne në ÇKB për të regjistruar ndryshimet në biznes. Ky nuk është proces në kuptimin proces konflikti midis palësh. Është thjesht një akt që gjykata e lartë quante më sova dhe termi sot, një akt, një çështje gracioze. Ku ti ke për të regjistruar një dokument të organizatës tënde. Po, qartë. Dikush e regjistron në ÇKB, dikush në gjykatë. Dhe gjykata e shkallës parë këtë tha, ja njohi dokumentat e rithemelimit dhe njohi që ai kuvendi i rithemelimit ishte kështu. Tani, gjykata e lartë dhe këtë konstaton gjykata e lartë. Gjykata e lartë thotë gjë. Gjykata e apelit ka bërë dy gabime. Ka pranuar palë në një çështje, zotin Ali Bejaj, që s'ka lidhje fare, sepse nuk ka qenë çështje. Është një çështje tjetër. E para dhe dyta është që nga një çështje të thjeshtë regjistrimi dokumentave, pra gjykata e apelit duhet shqyrtonte, e ka marrë vendimin për regjistrimin e dokumentave gjykata e para apo jo. Nga një çështje regjistrimi dokumentash, gjykata e apelit e ka kthyer një çështje konflikti mes palësh, pa ka pranuar palë zotin Ali Bejaj dhe pastaj ka gjykuar kush ka të drejtë midis zotit Ali Bejaj dhe PD-s. Jo, domethënë i ka thënë ti s'mundet ta pranosh Ali Bejaj edhe si ankues, edhe si kërkues. S'mund t'i boj do të dyja një subjekt. Edhe të ankohet për vendimin e PD-s dhe të kërkoj vendim për PD-n. Po. Të ka thënë gjykata lartë. Dhe pra e ka kthyer nga një çështje regjistrimi të thjeshtë dhe këtë thotë, gjykata e apelit duhet të kishte duar dokumentat që ka shqyrtuar gjykata e faktit, a kanë qenë dokumentat juridike të paraqitur nga rithemelimi të sakta, a çështë. Atëherë këtë ka bërë dhe ka si mendoni. Dhe thotë, tekstualisht që gjykata e apelit duhet të kishte marrë vendimin. Pra të themi gjithë shkeljet që zbulon gjykata e lartë në raport me apelin, janë fakti që gjykata e apelit duhet kishte marrë vendim se kujt i përket PD-ja. Kush është fajsuesi? Po me sa kuptoj unë tani se gjykatat kanë filluar të vënë gishtin kokës dhe duket po i buzëqesh fati fundit. Me ngjarjet e fundit, sidomos edhe me këtë marrëveshjen që u bë. Me disë... Jo, ky vendim është marrë më herët. Sot ka dalë vetëm shtjellimi i vendimit. Vendimi është marrë vendimit, por po dhe zbardhja është bërë në kuadrin e... Por një gjithë duhet thënë. Zbardhja është bërë në kuadrin e ngjarjeve të reja. Po të lexosh vendimin e apelit, duke mos qenë fare jurist, të gjykatës lartë. Po të lexosh vendimin, ti kupton që e trajton trupin gjykus të apelit si një trup diletante, amatore, në mos të shitur. Sepse i bën vretje elementare. Pra gjykata e lartë gjen shkelje elementare. Pra ti po diskuton çështjen A, gjykata e apelit e ka lënë çështjen A që duhet gjykonte, si apelim, po ka marrë një çështje tjetër B.
ka shkelur procedura, ka shkelur çdo gjë. Pra e trajton që kështu thuat ti sikur të kishte 6 gjykata, do menin 6 çështje të ndryshme. Një jurist mund ta di shumë më mirë, po ndon nga arsyetimi duket sikur gjykata lart vetëm s'kishte marr vendimin për ta shkrirë gjykatën apelit. Por ju mos ta përpushuar nga gjykatës. Me këtë rast tani ta bëjmë çik më hapur pyetjen unë edhe për shikusin më të kapshme. Mos po i qesh pak buza dhe doktorit në këtë rast. Mos vula ka marr drejtimin e të Zotit. Është nisur vula drejt Zotit. Nga dita 0 e në vazhdim kudo thuhet që kjo PD-ja i përket doktorit sepse ata anëtarët e PD-s votuan Berishën për kryetar apo votuan që rithemelimi të jetë PD-ja, gjithë bisedat e tjera janë teknike. Edhe gjykata e lartë pak a shumë këtë gjë ka shtjelluar. Mënyra se si janë marrë dokumentat, se si gjykata apelit ka rrëzuar një vendim të gjykatës faktit, janë shkelje të ligjit dhe janë shkelje absurde të ligjit. Pra, dhe fjalori që përdor gjykata e lartë në zbarën e vendimit, të lotë kuptosh që vendimi marrë nga gjykata e apelit ishte një vendim klientelist i detyruar. Duhet të shiko, pse e lëm gjykata një moment. Cili është thelbi i kësaj çështje? Zoti Berisha do të rrisë kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, se është harruar. Ja kërkoi Partis, partia nuk ja thiri, ata që ja thresë. Ka drejt ta thresë kryetari, ka drejt ta thresë deputetët, ka drejt ta thresë këshilli kombëtar. Dhe zoti Berisha, duke mos patur mbështetjen, atëherë partia ishte me zotin Basha, ju drejtuan antarësisë, mblodhën firmat ata dhe morën që është e parashikuar, mblodhën firmat dhe bën kuvendin kombëtar. Sipas statusi, statusi jep të drejtë dhe antarëve të këshillit kombëtar kush janë, për të më. E bëri kuvendin kombëtar, u mblodhën si u mblodhën, duhet të ishin sa ishin, u morën vendimet, shkarkuan zotin Basha, ndryshuan statutin dhe pastaj hapën garën për thelbi kësaj çështje është kjo gjë. A janë këta persona që kanë bërë kërkesën për thirrjen e kuvendit kombëtar persona të vërtet, janë këto numra dhe u mblodhën aq njerëz në mbledhjen e kuvendit kombëtar sa mbledhja tjetër e vlefshme. Kaj do të bëjë gjykata? Sot gjykata thua ti mori përsipër gjëra të tjera. Kurse gjykata e apelit mori përsipër gjëra të tjera, ta trajtonte si një çështje konflikti mes palësh. Tani sot që ne jemi, a ka dyshim që ai kuvend ka qenë kuvendi i antarësisë, ka qenë me zotin Berisha Shumica dhe vendimi i tij? Pra, a ka vënë njëri dyshim sot që ajo shumicë e Partisë Demokratike që ka marrë ato vendime i ka përkitur zotit Berisha dhe zotit Basha sot? Kjo është thelbi. Qartë. Sepse gjithçka që gjykata gjykoi është kjo gjë. A ka qenë legjitim kuvendi që bëri zoti Berisha? Ai ka pasur ai antarët e Këshillit Kombëtar dhe antarët e Partisë Demokratike. A është i lishëm vendimi i këtij dhe sot nuk ka pikë dyshimi për këtë gjë? Kjo ç'është pikë dyshimi? Po, shika, merr këtë duash. Merë antarët e këshillit, sepse po të shikosh përse që ndodhë në zotin Basha që antarë me ndodhë këshillit kombëtar pa duke i përjashtuar tre që rekrën antarëve se nuk i mbi të dosë, nuk i kështë shumicën. Ka edhe në një plan tjetër, mos jemi, se po, ne kemi në këtë vend të 30 sa vjetë dhe i shikojmë të gjithë që ka ndodhër, e kupton? Po, doktorit shkret edhe jetën merja, po vullën, a i vetëm këtë vullën jamorën. Të mos ikte jamorën. Po, zoti Basha me zotin Rama jamorën. Dhe vullën dhe a i këte nuk, unë nga mi bindu që dhe po të mos ishtë larkëqofë, a i këte nuk do pranën dhe zote, dhe në ikje në marjen e vullës. A i vullën nuk mund ta... Kjo është një histori banale, po gjëja më banale të mesë është që ky lloj debati zgjat për 2 vjetësh dhe ka mbajtur peng partitë politike, mban peng dhe politikën shqiptare. Do të thonë, disi është kjo çështje, të duash të divorcohesh dhe gjykata të avanon, sa të vdesësh. Po ndoshta edhe ky Rama do divorcohesh e tjetra, që mund të themi. Rithemelimi këto 2 vite ka jetuar dhe pa vul. Ka hyrë zgjedhje. Ka jetuar, mbijetuar. Ka marr 5000 vota pa vul. Grupimi Lulzim Bashës pa vul nuk ekziston dot. Ylli ta thyr. Po dhe ta thuar se edhe Rama ndoshta Rama ndoshta ka filluar të themin. Ja dhe Orxhës edhe tikim. Edhe Orxhës edhe tikim pse. Edhe Rama ndoshta se ka edhe Rama sa vjen dhe piqet më shumë. Ndoshta e ka kuptuar që vula i takon Saliut. Në vula në pamjet parë. Se dhe pa shenjtë Ramës nuk kalon dot vula kështu. Vula në edhe me gjykatë se jamin. Pa shenjtë vula në pamjet parë. Duket sikur nuk ka problem Berisha sepse ai është vetë vula. Ai s'ka nevojë për vula, tregoj që e mori partinë. Por kusht dhe pse duhet dhe vula, ajo drejt vule. Qartë. Sepse në vendimin e fundit që pash para, mos gaboj, para 2 javësh, KQZ-ja, në ndarjen e fondeve që bëri për partit politike të këti viti, i akordoj partiz vullës, që ka vullën falco, i akordoj sa ishtë antë... 1 milion euro. Ata kanë parë. Tani. Me atë të copë vullë, i rëmbeju 1 milion euro. Në komisionerë. Me të mbaroj. Me këtë copë vullë,
Ajo vlen 1 milion euro, me 1 milion euro. Te 1 milion euro. Jo, më dëgjoj minut. Pa është dhe kjo para olla. Një parti, patjetër, por nuk është për një parti, no po. Tela po 1 milion euro kushti jep, por një parti që kërkon pushtetin 1 milion euro. Dakor, po po. Por e pushtetin ja se mori pushtetin, pak të merr një parti në opozitë. Një parti. Por se ti merr dorim të xhiro 1 milion. Ti merr më të madhen ore që do të ndodh. Po ja se mori pushtetin. Ojli. Të mos i marrësh as 1 milion. Një parti në opozitë, 1 milion euro nuk janë pak, janë shumë. Sidomos në këtë kohë që kërkojnë transparencë. Nga i gjithë të lekët. Ndërkohë, për një parti, si ajo që i ka mbetur Zotit Basha, 1 milion euro, ato janë shumë, sepse ai nuk ka nevoja se shpenzoj aty. Ai ka parat e paguar nga shteti. Dhe në këto momente, kjo është qesharake, kur shikon dhe si skem, Sali Berisha nuk ka vullën, po ka votat, Lulzim Basha ka vullën, ka dhe lekët. Ka vullën dhe parat. Dhe tani kjo vota, është... Pune madhe që s'ka vota. Ai se... Nëse gjykata lartë e detyron apelin për të marrë një vendim shpejt, apo apeli mund të presë edhe një vit. Pra, këtë do thosha unë në mbyllje tani, Tela. Ka marrë lekët ai. Oxha, ja, shiko. Haka shkon tek i Zoti, këtë radhë duhet thuhet, jo vetëm haka te i Zoti, po dhe paratë duhet shkojnë tek i Zoti. Po pra, po tani ne nuk e dim se ne do të shkojmë kohën që do i caktoj vetes apeli për të marrë këtë vendim. Tela, jo vetëm apeli, se ai e kthem shkallë parë. Apel, apel. Apeli ka këtu. Apeli duhet marrë i vendim, s'ka më shkallë parë. Apeli... Kështë kjo e shkallë parë? Në apel... Qështja, zotri, jo e ke gabim. Në shkallë parë. E ke gabim. Dhe të pjesë po deshe, po është në emision tjetër. Apeli, pra apeli. E është kësue në shkallë parë. Kata lartë i thot apeli. Ti duhet meri vendim për këtë qështje dhe mos rritë... Ju lutem a verifikoni, është kësue në apel apo në shkallë parë. Apeli me një trup tjetër gjykues... Duhet vendosi se kujt i takon PD-ja. Ore, unë e dina shkallë parë tani, po mua do ma shkruen, sa më parë këta të mitë, zakonisht në njërë këto kur duhet pa tjetër, këta të shkruen shumë shpet gjera që s'duen, dhe shumë nga dalë gjera që duen me njerë, se do të kalojmë, do ikim nga kjo pjesë. 26 faqe vendim. Shikua, më në shkallë pjesë, se tjeke... Kjo është e verifikuar, drejtin, por... Prishen e vendimit në 24 datë 3.3.2023 dhe gjykatës së apelit jurisdiksionit përgjithshëm Tiranë dhe dërkimin e çështjes për shqyrtim pranë asaj gjykate me tjetër këtu gjykues. Prandaj kësaj gjykate me ndër pranë apelesh kthyer. Pra, vendimi i shkallës parë do gjykohet në apel.